Shtatori është parlemëruar për vëlluas nga opozita dhe i lirëmet a një nga pikat e misionit e saj, krimi në një qeverje teknike. Për para gazetarve, kreu i partisë e lirisë u shpresi kjo nismë është e domësdoshme, edhe për të artme në Europianet të vendit, duka akuzuar e diramën se punon kunder Bruxellit. Se në shtator kemi pun tjera, e do të punojnë për i qeveri teknike, sepse duhet të t'i dalim për zote edhe të shështjes negociatave, sepse nuk ka shanse që të bëhet me një hapë për para me këtë qeveri? Qeveri teknike qeverisin vendin dherë në zgjede të parakoshme, zgjede të cilat vinë si shkaki një marveshje politike dhe kjo do të varet nga suksesi aksionit opozitar. Por në horizont janë shfaqër tonet elektorale për zgjede vendore të 2023-it, i lirmeta prekosh për flitet si kandidatur për bashkinë e tiranës, por në përgjigje të pyet e zjodit të mbaj pezulli den, duke mos e mohuar dhe ashtë përjashtuar kandidimin e ti, e me gjitha të përpishit se zemra për i re për kryshytetin. Tirana është prioriteti prioritete për mua për arsye sepse edhe unë di detyrimë të, të thella për këtë tragjedi që ka ndodhur qytetit ton që është bërë i pajetushëm Për të përforcuar më shumë këtë qasë e ishe dhe reagimi i kambi socialist, ku kretarin e partisë e lirisë e sulmëj kretarin e dëtyri bashkisë e tiranës në Twitter, si radhë postimin e rion velia i të ripostoj dhe kërëministri e dirama, duke përpjegur të shbëj një projekt të mundë qëmë të ish presidentit për të bërë kryebashkiak